shikues të Channel One, mirë mbrëma, mirë se erdhët, jemi në këndin e intervistës së mbrëmjes, kam kënaqësinë të kem sot së ftuar në studio gazetarin e mirë njohur për çështjet e rajonit Kosovës, sidomos e jo pa qëllim jeni ftuar sonte, Denjon Drenika, mirë mbrëma, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Sot 90 shtet Kosova, i ka, justifikon për nga zhvillimet këto 9 vite që prej krijimit? Nëse i përmbajmë rrjedhës këtyre 9 viteve, padyshim që ka shumë për të bërë. Nëse përmbledhim shkurtazi historinë tonë, pra historinë e shqiptarëve, është bërë jashtëzakonisht shumë. Mos harrojmë një gjë tepër të rëndësishme. Brezat tanë, shumë njerëz, pothuajse nuk kishin idenë se ku binte Kosova, bëj fjalë veçanërisht para vitit 90. Pak kush shikonte nëpër hartë apo në ato atlas të pakët gjeografik, element të krahinës atërshme autonome të Kosovës. Mund të shiknim në geografi, rëndom me shprejnë që 2 milion shqiptari tojnë të rojët e tyre etnike në Jugoslavi, por jo me saksime. Unë dhe shumë tjerë besoj të paktën të kategorisë tonë, të formimit tonë të më pasëm, hymë të kata njerës që këshëria në bëri të mësonim më shumë. Në këtë histori, të brezave të rallë që e kanë këtë fatë, pra ku një pjesë e teritorit të vëndit të tyre, kalon nga një periudhë koloniale egrë, më shumë sësa koloniale, me element thelpsor genocidial të fqinjve. Veçanërisht nga vitit 13-14 deri në 28-29, duhet jeti lumtur për këto ditë. Pra na edhe kënë 9 vjeçar në këtë këndështrim të një përmbledhje shkurt azit historisë, është të jetë i rëndësishëm dhe jemi fatlum. Por është edhe ana tjetër? Po pa dyshim. Me saritje, ngecje, pengesa. Pra ndaj ju mundova të ndaj pjesën e parë që i përket sfidave, që kur nuk janë të fundme, gjithmonë do të ketë, dhe kësa historie. Unë para pëlqej që ti përmbajmë kësa historie, sepse është një shenjë shumë e madhe në pjesën e komiton. Vetë ndoshtë edhe me nota humori, i referojmë Kosovës si Shqipëria virilindore, dhe kjo nda pa dyshim nuk ka në për të tjetërsuar faktin që Kosova tani më është një shtetë në formime sivri, o s'ka lidhe me të. Ka lidhe me të kuptuarit më gjërë se sa thjesht Kosova për Republikë e Kosovës. Ajo është një pjesë e Shqipërisë, si kurse është Shqipëria lindore, që ndodhet në shtetin e sotëm Maqedonë, apo Shqipëria veriore, Malësia, rajonë e Malësisë, Malin e Zi, apo Çamëria në jugë. Nëse ne, të kuptohemi, nuk po them që ne duhet i marrim këto dhe burat etiketohemi si njerëz nacionalistë, ndonë se nuk është në gjë e keqe të jeshtë kombëtar për vetën tënde. Por për të kujtuar gjithë kujt, që ne nuk kufizohemi në këto 28.720 km katror që kemi. Nëse ne do të mendojmë, me bindin më të madhe, nëse ne do të mendojmë në përditshmërin tonë, jo vetëm për qënjen brënda për brënda shtetit të Londrës, pa dyshim që elementi bashkuës, qoftë edhe në përmjet kufive, do të jetë i afërt. E nëse ne mendojmë si dy shtetet pavarur, është një rrugë, është një alternative që gjithë kush mundohet të mbrojë në arsyetimin që dy shtetet pavarur në konsolidimin e tyre, në forcimin e tyre mund të bëjnë të ardhmen e bashkuar shqiptarve me atë formulën. Pak flitet shumë për këtë dhe me atë formulën e bashkimin në BE-un nuk kemi. Ju shmendoni, apo a e shini të realizushme? Shiko, jam shumë i sigurt që nëse punohet me këtë që thash, pra nëse ne punojmë me mendje për një Shqipëri më të madhe, se sa kufiri sotëm. A do t'ishte e duhura? Po pse të mos jetë e duhura? Ne kemi serbët diku këtë 8 milion, kemi 10 milion grek, nja 7-8 kemi bulgarët. Cili është problemi që t'jesh shqiptarët 5 apo 6? Më thuaj cili është problemi, pse të mos jemi? Për çfarë? A, rrethanat, po dakord. Por bëjmë problem, se po e thonë Shqipëri e madhe, po mirë. Po Serbia, së është e madhe, është gati dy fishë Shqipërisë. Po Bulgaria, po Greqia, cila është çështja që ne duhet të nam pak një ide për të mos e trajtuar bashkimin kombëtar. Po hajde të ta heqim elementin patriotik që na ka mbetur tani bashkimin kombëtar. Ne kemi dy shtete, federat, konfederat, një republikë e njësuar me një kuvend përbashkës, ka formula që gjen plot. Serbia dhe Malezi gjetën një formulë që për të larguar Slobodan Miloševićin në 2002-shin, inshallah ose jam i gabuar në 2001-shin, i dhan një rrugë zgjidhje nëpërmjet krijimit të Serbisë dhe Malezisë. Pra nuk u njoh Bullgaria e katërt, madje thelbësisht u ritheksua mosnjohja e kësaj Jugosllavie, se thash Bullgaria, mosnjohja e kësaj Jugosllavie me rezolutën 777 të 19 shtatorit 1992 nga Këshilli i Sigurimit. Pra Jugosllavia nuk ekzistonte. Dhe pretendimi i jashtëzakonshëm, pra i 92-shit,
i Momir Bulatovicit Malidzi, e Slobodan Miloševicit, për të formuar një Jugoslavi që do të ishte e katërta, nuk u pranua. Dhe ju vu pra shtesa ish. Pra përderisa ishte e tra, përse pjesa të shtetit? Qoftë edhe nëpërmjet parimit të Badinderit, një ish ministër francez i jashtëm, që shtetet federal ku shpërbëhen pjesët e tij, ruajnë ato kufi kur dalin të pavarur, që kishin brenda federatës, pra siç është shteti Maqedonia, Serbia, Kroacia e tjerë. Apo Çekia, Republika Çeke me Slovakin. Në këtë këndvështrim, cili është problemi që ne të mos bashkohemi? A jemi të gjithë në zgjedhje të lirë? Po padyshim, por kjo bëhet vetëm nëse ne mendojmë, veçanërisht Shqipëria, jo Kosova, veçanërisht Shqipëria, që nuk duhet të punuar vetëm për territorin që na la Konferenca e Londrës. Po të bashkuar në të gjithë kuptimin e fjalës, do të fuqizoheshim dhe do të ecnim më shpejt drejt. Po pse mendon që mendon që është në një droj tjetër e fqinjve tanë që nuk e lën bashkimin? Cili është arsyetimi? Elementat fetare tek ne bien poshtë. Ne shoqëri Zotit, si kemi qenë ortodoks, si katolik, qoftë protestantët, qoftë apo evangjelist apo musliman, bektashit, ne nuk kemi paraqitur agresivitet. Përkundrazi, ne e kemi pranuar, unë kam dy shok, njëri është që vetën xhami, tjetëri është vetën kishën ortodokse. Kjo është pika jonë më e fortë. Pra ky element te ne bie. Pra nuk është ky një arsyetim që mundi bëj fqinjit apo ndërkombëtarët të friguar se ne do të krijojmë probleme. Atëherë është një gjë tjetër, që bashkimi i territoreve shqiptarëve mundet të jetë konkurues në ardhmërinë e tyre. Mundet që në pikpamje geostrategjike Serbisë të mbyllen të gjitha rrugët dhe veçanërisht mbrojtësit spyrë Rusi, të mbyllen të gjitha rrugët për dalë detin e Adriatik. Ka qenë një dëshirë, kërkesë e kamotshme e serbëve, të gjithë shkonin në letra konferencave ndërkombëtare, fuqive mëdha, ju lutem na lejoni një rrugë për Ekurudhën deri në Draç, deri në Durrës. Pra synimi i tyre ka qenë dalja në detin e Adriatik dhe për përparimin e një kombi, kjo është e drejtë, shumë e drejtë për ta kërkuar, po në këtë rast është në kurrizin ton. Atëherë ne në këtë çast të historisë, përse të mos i rikthejmë vëmendjen vetes? Përse ne duhet të lejojmë që fqinjët ende të vënë dyshim bashkimin tonë. Po s'mund po kemi dy kuvende të mëdhenj kombëtar. Kemi lidhjen shqiptare të Prizrenit, 10 qershorit 1878 kemi dhe kuvendin e Vlorës. Janë dy kuvende pasues të njëri tjetrit, me të njëjtin qëllim, me të njëjtën shprehje të vullnetit. Pavarësisht nëse dikush e trajton nga ana historike që lidhja shqiptare të Prizrenit mori një lloj bekimi nga Turqia, s'ka rëndësi. Jo, sikurse mori krijimin e shtetit Shqipërisë me një lloj bekimi nga Austro-Hungaria, ose zhvishim pas Kajsaçemi, po si do të qoftë rrethana ndërkombëtare. Dhe ne sot a mundemi të shfrytëzojmë. Në këtë këndvështrim unë jam shumë i sigurt që nëse punojmë me mendje më shusës sa Shqipëria e Londrës, ne bashkohemi. Mos pret ta bëj dikush tjetër. Po më thoni, a e pranonte njëri luftën çlirimtare? Jo. Ndodhi. U bë gjë në terren, u detyruan ta pranojnë. Nëse ti hedh hapa bashkimi, u institucional, po pse bashkimi është mbledhja e qeverive përbashkëta. Ky është bashkimi, cila do të qoftë qeveria. Se bashkimi është ta marrin, se mos thonë me njerëz se bashkimi është japësh pasaportat gjithë shqiptarëve jashtë Shqipërisë. Jo, më jo, bashkimi është shumë i thjeshtë. Dy federatat e futbollit dërgojnë në FIFA dhe në UEFA një letër, thonë ne shkrijmë në një federatë, ndërtojmë kampionatin bashkët. Po për këtë keq më vjen, nuk ta ka fajin as UEFA as FIFA, fajin e kemi ne që nuk e bën, por këtë nuk pengon as Amerika, as BE-s. Ka pasur projekte Holanda dhe Belgjika që këtu 20 e ca vjet përpara të bën një kampionat për bashkët sepse futbolli i tyre ishte në nivele të larta Ajaxi, për shembull, Feyenoordi dhe PSV-ja, Eindhoveni, kundrejt ekipeve të vogla, jo të vogla, çka janë. Të njëjtin shqetësim kishte Belgjika me Brugën, Anderlechtin, kundrejt ekipeve më të vogla. Pra kishin një synim që të rrisin cilësinë. Ne përse të mos e kemi këtë? Ne mora nga sporti, sepse sportin e kuptojnë lirisht gjithë. Ta marrim nga ekonomia. Po pse hapi një dogan të përbashkët në Vërmnicë apo në Prizren e zgjidh? Po nuk e zgjidh fare. Hiqi tarifat doganore, bëj një regjistër përbashkët bizneseve, si u regjistron Prishtinë, si u regjistron Tirana, i të tatohet njësoj. Këto janë gjëra shumë thjeshta, ajo s'i them unë, jo. Jo më fuqton në terren, po ne vetë po i shohim. Ti rikthemi Kosovës si shteti pavarur këto 9 vjet. Çfarë nuk u arrit që duhej të arrihej brenda kësaj hapësire kohore? Kosova e ka pasur këmbët dhe duart e lidhura për shkak të kësaj rrethane ndërkombëtare të krijuar, për shkak të pafuqisë tonë që na detyroi ta pranonim këtë ndihmë ndërkombëtare për fshirë rrethanat i një strategjik apo geopolitik. Këmët dhe duart e lirurat të Kosovës duken pikrish në, jo thjesht në ato elementi që themi ka korupcion apo nuk lejohen, nuk hiqen vizat. Këta gjdo lloj shoqërie, diku më shumë, diku më pak, nivellet korruptive. Liberalizimi i vizave, liberalizim, pse nuk u arrit? Po, unë gjithë, pse nuk u arrit?
nuk shkoj diçka në ne kemi parë që edhe zhvillimet politike brenda Kosovës jo, s'ka lidhje fare me Kosovën. Nuk ka lidhje fare me Kosovën. Pjesa e shqiptarëve në ish Jugosllavi ka lëvizur lirë shumë nëpër Europë gjatë gjithë viteve të edhe gjatë viteve 90 kur Jugosllavia ishte ndezur nga luftrat. Pra nuk është asnjë lloj arsyetimi për Bashkimin Evropian që heqja e vizave shtetëve të Kosovës do të përbëjë një rrezik të madh. Po pse nuk ndodh? Mund të të pyesë me qemi dhe kolegë, si ka mundësi që Shqipëria i kishe plotësuar gjitha kushtet për lehtësimin e regjimit vizave, por ama vizat ju hoqën Serbisë dhe Maqedonisë? Jo, nuk mund të heqim paralele, sepse nuk jemi në... Jo, unë bëra një pyetje. Jo, nuk jemi në të njëjta rrethana, besoj unë. Po pse s'e njëjta rrethana? Çfarë problemi me Kosovën? Një shtet i ri, unë nuk e di të teknikaliteteve, por... Ata kishin një përvojë më të madhe se ne në lëvizjen e lirë, kishë një kulturë më të madhe se sa ne në lëvizin e lirë, në marrëdhëniet me ndërkombëtarët. Pra ky ishte një element plotësues që ata nuk do të krijonin probleme. Ne po, s'kishim as regjistër ndërkombëtar, nuk kishim as regjistër elektronik, databazat tante të gjendjeve civile ishin me nga 4-5 emra të vdekur apo të pavdekur që votonin, të hikur që votonin. Pra ne kishim këto probleme. Pra fajin nuk e gjejm thoni ju brenda Kosovës. Absolutisht, sepse vërtet beson që fajin e ka një korrupsion në Kosovë që nuk lehtësohen vizat, po mi ç'lidhje ka përcaktimi i kufirit me Malinezi që Kosovës nuk duhet të hiqen në vizat? Ç'lidhje ka? Mirë ne, ha. Për çfarë arsye? Pse Shqipëria kur i plotësoi të gjitha kushtet nuk i hoqën vizat? Tjetër, se janë marrëdhënie ndërkombëtare. Shteti i Maqedonas në pranverën e vitit 2001 nuk kontrollonte për shkak të luftës pothuajse 60-70% të territorit. Ama Havier Solana shkoi në Shkup, mori të ndjerin Arbër Xhaferi që ishin qeverinë atë kohë me Lyubçë Gorgjevskin dhe bashkarisht, them shkojnë në mënyrë figurative, u takuan Luksemburg dhe në nënshkruan marrveshjen për stabilizim dhe asocim, që bazë ka qëndrueshmërinë, pra stabilitetin dhe pastaj asocimin. Shqipëria, që nuk kishte asnjë problematik serioze të cënimit të trendit të sigurisë që nga 14 shtatori i vitit 98, pra që ishte element shqetësues, por jo, Shqipërisë ju hapën vitin 2016, në 2013. Se ky është, jo më kjo është një marrëdhënie drejt për drejt. Le ta quajnë si të duan. Le t'i thonë ata që na dëgjojnë edhe një lloj megalomanie që ne na do Europa, prandaj mbajmë hundën përpjet. Jo, s'ka lidhje fare. Qartësisht Europa nuk do. Të gjitha unë jam ortodoks. Të gjitha territoret që kishin popullat muslimane u lan në fund si për procesin e Mosas, pra stabilizimi asocimi, me problematika të mëdha më të lëtë, pra marrëveshje tregtisë lirë me Bashkimin Evropian, me probleme të mëdha zonat ku zhvillohet CEFTA, pra marrëveshje tregtisë lirë ku diun për vendet e Ballkanit dhe po ashtu për heqjen e vizave. Po pse vetëm këta shqiptar bosnjak, shqiptar të Kosovës, Shqipërisë dhe shqiptar Maqedonisë që ishin musliman, këta e përbënin problemin për dalë atje. Po më rrethan ndërkombëtar. Janë tërësi un kam qenë një vit më parë në Leipzig në një takim ku merrte pjesë një nga ishte një seminar në fakt, jo takim. Për media në Europën Jugëlindore, ai shtrova një pyetje partnerëve tan, trajnuesve tan. Si ka mundësi që Serbia deri në atë kohë nuk kishte dorëzuar dhe nuk kishte bashkëpunuar me gjykatën e Hagës kusht thelbësor për proceset eurointegruese? Asnjë nga kriminalët, as Radovan Karadžićin, as Goran Adžićin, as ku diun atë Ratko Mladićin, e gjithë çka ishin. Po si ka mundësi që Serbisë ju hapë rruga për Mosan? Po si ka mundësi? Pse korrupsioni i Shqipërisë pengoi këtë kur Serbia kishte 4-3 të dënuar të kërkuar për krime lufte? Ma masakra, më kanë vrarë, sa vranë Srebrenicën, 8.000 burra më, brënda ditës. I morën dhe i quen thartore. Dhe prap, Shqipëria kishe faj se kishe nivele korupcioni për të mos hyrë në proces e rungit e grus, e njëta gjendodhë dhe me vizat, e njëta gjendodhë me Kosovën. Shqipëria në këto 9 vjetë, si ka qënë në raport me Kosovën? Jo edhe një shtetë fshinë, por shumë se kash. Shqipëria gjykoj që nga rethanat historike duhet të bëjë një sqarim, të paktën moral. Që? A një Shqipëria lidhen e Prizrenit dhe Kuvendin e Vlorës, apo një konferencën e Londrës? Kuvendi i Shqipërisë, institucionet duhet të saktësojnë këtë. Pse e thoni këtë? Sepse ne nuk po sillemi dhe nuk duhet sillemi si me një shtet fqinj. Ne duhet sillemi me një pjesë të vendit tonë. Nëse ne kemi vendosur të njohim konferencën e Londrës, atëherë tash bëjmë librin e historisë. Të themi që ky është fati ynë, edhe s'ka problem, Kosova është një shtet fqinj. Kosova nuk është shtet fqinj për Shqipërinë.
Kosova është një territori i Shqipërisë Veriore që duhet mbështetur në element shtet formues. Këto në mjëzën ju është sjell vetëm si shtet fqin me Kosovë? Po detyrën e saj Shqipëria ka bërë se kaq ka mundur, edhe po do të bëjë më shumë nuk bën dot. Shqipëria duhet tregohet më shumë se sa fqin për Kosovën. Duhet vendosmërisht t'i tregojë të gjithë partnerëve, brenda apo jashtë Shqipërisë, brenda apo jashtë Kosovës, që Kosova është pjesë e Shqipërisë. Nuk mund sillemi ne me Kosovën si një shtet fqin se nuk po flasim me Malin e Zi. Edhe me Malin e Zi përsëri duhet kemi dallime thelbësore, sepse kemi të gjithë rajonin e Malsisë me Tuzin, kemi të gjithë plavën, Gucin, Malsinë e Vullheve deri në Rozhaj ku lidhet pika kufitare Malin e Zi me Kullën për në Kosovë dhe pjesa mbrapa Rozhajës që kalon në Sanxhak, që ka popullat shqiptare, nuk po them 100%, po aty këtu që janë pambrojtje. Të njëjtën gjë ke për gati 7% nga 100% shqiptarë që kanë mbetur në manastir. Dhe ne vazhdojmë të themi në elementët e marrëdhënieve diplomatike, bitola. Jo, më jo. Prandaj Shqipëria në atë pjesës që nuk ka çfarë të bëj, nuk ka çfarë të bëj. Po aty ku duhet ngërë zërin, duhet na seroj cilën një. Prizrenin dhe Vlorën apo Londrën. E nëse një Londrën, atëherë burra të ndërtoj marrëdhënie me një shtet fqinj. Po kjo është e rëndësishme për të nëse Shqipëria bën detyrën e saj ose jo. Për mua, në këndvështrimin e Prizrenit dhe të Vlorës, Shqipëria nuk e ka bërë detyrën. Po nuk e ka bërë as për lidhjen e dytë të Prizrenit dhe nuk e ka bërë as për konferencën e Bujanit. Janë akte të shprehur të popullatës në konferenca, takime, ku diun, të njëri tjetrit për të qenë një shtet. Ç'u mund të themi për politikën apo liderët e shtetit të Kosovës në këto vite pavarësi? Në planin e brendshëm kanë qenë të detyruar që të kërkojnë qeverisjen ose të qeverisin mbi problematikat që kanë hasur, veçanërisht në rindërtim. Dhe e kanë bërë mirë? Mund të them përgjithsisht po. Në këndvështrimin e qetësimit psikologjik të popullatës. Sepse fuqi politike, fuqi të Ministrisë Brendshme, Ministrisë Jashtme, Ministrisë Mbrojtjes nuk kanë pasur edhe sot janë me kufizime. Një pyetje e drejtë për drejtë, ishte më mirë Kosova në kohën kur qeverisej pran kryet ekzekutivit ishte zoti Thaçi apo sot me zotin Mustafa? Në sjelljen politike besoj se me Mustafën sigurisht janë më shumë butësi. Në planin operativ Thaçi ishte më i dukshëm, ishte më agresiv në punë. Kosova në raport me Serbinë, një luftë e madhe në thonjë za për të përmirësuar marrëdhëniet në përmjet dialogut që tashmë vion si, ende, por si mund, duke se asgjë në horizont po si mund të përmirësohet. Si mund të përmirësohet dialogu me një shtet, me një popull, që kanë në themel të ti, jo Kosovën, po armiqësinë ndaj shqiptarëve. Serbia nuk e ndanë vetëm e Kosovën. Serbët kanë ardhur deri në Elbasan. Serbët e Malazezët pushtuan Shkodrën e mbajtën 6 muaj të rrethuar. A nuk është e çështja vetëm Kosova. Serbët kanë kërkuar kufirin më të afërt Lumin Drin, pak a shumë ku e kanë sot, dhe kufirin më të largët Lumin Mat. Pra serbët e kanë me gjithë shqiptarët dhe nuk mund të vësh dialog me një popull me një pjesë të kombit tënd. Në Kosovë është një pjesë e kombit. Duhet të jetë Tirana. Padyshim në pjesën e udhëheqjes Kosovës. Por Tirana duhet të jetë faktor. Nuk mund të ketë, për shumë ajo formula e vjetër që ne jemi faktor apo aktor janë tjerët, nuk qëndron. Ne duhet të ulim të them Serbisë, fare qartë, të gjitha pritshmëritë për zhvillimin tënd nuk kalojnë Prishtinë, kalojnë Tiranë. Sikurse po ja bëjmë Maqedonisë gjithë ato lirshmëri, kemi lënë portin e Durrësit ta përdor si të doi këtu e 20 vjet për të ndihmuar si shtet. Po të për të ndihmuar duke pasur parasysh që kemi gati 42% jo zyrtarisht, dhe 20% zyrtarisht, 20-25% të popullatës shqiptare, por etnike. Dhe ne këto që kemi në përvendet fqinje, nuk i shfrytëzojmë, ne i themi Serbisë, e lëmë vetëm Kosovën, diskutoti, dialogoti me Serbinë, a thua se ata janë, i vinë nga Venezuela dhe s'kan lidhe, po e ma shpjesë e kombit. Po të mos ishe Kosovë dhe po të mos ishe Çamëria, ne Serbët dhe Grekët do i kishëm një Tiranë e një Vlorë. Dhe me këtë duhet ulemi në bisedime. Po të mos ishin Çamët poshtë, do flisim gjithë greqisht. Janë ata që e kapën valën e partë të Shfarosis. Po flasim sot për një genocid gati 100 vjeçar. Që në 1876
Grekët e kanë hyrë çamrisë me pushtimin e artës, ishin atë kohë kryeqendër. Po vazhduan më tej në 13, vazhduan me marrëveshjet turko-greke për këmbimin e popullatës. Deri në vitin 28, kur ka qenë Dimitër Kakamanos, një ish antar i komisionit për përcaktimin e kufive jugore, më duket, zbesoj se gaboj këtu, ministër jashtëm dhe Greqia për herë të parë pranojnë lidhjen e kombeve që po në Greqinë e Veriut dhe në Maqedoninë perëndimore, kështu thonin ata, është shkruar, ka një popullat që nuk është turke, pra s'kishte lidhje me musliman apo turqit, pra ishte shqiptar. Dhe ne këto nuk i shfrytëzojmë. Pra ne themi Serbisë bisedoni me Kosovën, zgjidhje ti me Bruxelles, me Mogherini, me kë Mogherini, me një ministër të Italisë, të një shteti që për 48 vjet u qeverisë me statusin Albertini, pra një status i pavarësia kurzuar e Kosovës. Ai shtet do mbi një muaj që duhet dhëqë, domethënë ai ministër jashtëm atij shteti që sot është në krye të BE-s do mu dhëqë mua me bindje që po do të bindë edhe serbët që të shkojnë mirë me Kosovën, po nuk mund të shkojnë mirë Serbia me shqiptarët. Nuk është vetëm Kosova në mes, po është gjithë kombi shqiptar. Serbët kanë bërë libra, Vasha Çubrilović, Garashini kanë bërë platformë kundra shqiptarëve, për shfarosjen e shqiptarëve. Dhe ne themi bisedoj, themi Kosovës, ne çodi përfaqësuesit e tyre se s'ka gjë dialogu është më i mirë, si që nga dialogu mirë. Po gjitha territori i Shqipërisë gati 11000 kilometra katrorë. Prandaj edhe dialogu do të ngjet. Përderisa Shqipëria nuk merr përsipër të jetë pal në ato bisedime, të kushtëzoj ato bisedime. Për çdo kollidhje të Milorad do të dikut në Bosnjë Serbia hidhet përpjet. Por çdo gjë që ndodh në Bosnjë as në Srebrenicë nuk i lën njerëzit të kalojnë. Dhe Shqipëria s'do të flas. Serbët bëjnë enklave që në Shtërbës enklavë, në Novobërt po bëjnë enklavë, lidhin Gračanicën, këtë edhe Shqipëria që nga problematike? Pse? O, jemi sjellë nëse të nëpreva, o, jemi sjellë në mirë me fqinjët, që nëse do t'ishim ne, me mundin e serbëve, do i kishim bënë flakën sot e kësaj dite. Po ku janë të shqiptarët, nëse bëm këtë, ne punuam dhe vazhdojmë, punojmë me qetësi, me këtë fatë që nga ka rënë, në vëndë e fqinjë dhe prapë, ne shfarosemi, ne s'na lojë e Shqipe, ne na ulin Makedona si të përmasat e flamurit e sistemave, në ulqin me zorë lejohet flamurit dhe simbolit kontrashe, po si që kemi në fajtorë? Po si mund bisedosh me Serbin me dialog të alësh vetëm Kosovë? Në me duhet të shti, Tirana duhet të odhekën, duhet të ulet drejt për drejt të po kjo, po për lugin e për shteve, që ndodhë? Po për shqiptar të Nishit, po për shqiptar të Toplicës, po të Vranjës, që janë edhe? Po shqiptar të Kumanovës? Po kjo është, pra ndaj nuk mund të ketë dialog. Shkurtimisht një parashikim për të ardhmen afërt, po themi, të Kosovës si shteti pavarur. Timothy Less, një ish konsul britanik në Banja Luka, shpresoj shumë të mos kem gabuar me një emër sonë, shkruante diku rreth 2 muaj përpara, po bën një parafrim të shprehjeve të tij në Foreign Office. Sa më shpejt Washingtoni ta kuptoi që politika e shteteve shumë etnike është e dështuar, aq më mirë do të jetë. Nuk mund të kemi asnjë problem nga krijimi i Kroacisë madhe, Serbisë madhe dhe Shqipërisë madhe. Terminologjia përdorur për ti, për mua Shqipëria e madhe është Shqipëria e Karamamut Pashës dhe edhe Ali Pashë të Pelenës. Edhe katër vilajete nuk ishin Shqipëria e madhe. Ishin copëza, megjithatë s'është kjo. Unë nuk po them të zhbëjmë historinë 100 vjeçare ta kthejmë ku ishim. Jo, po them trajtimi të jetë i barabartë. Dhe Timothy Lesi shkruante këtë gjë. Të njëjtën gjë lirisht mund t'i shohim në Twitter, ish zyrtar apo analist të niveleve të larta diplomatike, Malmgren, një suedez amerikan, është John Schindler, dhe kanë pak a shumë një pikpamje të parafërt që Ballkani ka nevojë për një rishikim tërësor të kufive. Ambasadori rus në revistën Lobby në Shkup, diku nga viti 2000-2002, në një intervistë thoshte që ne, domethënë Rusia, është e gatshme të diskutojë për një kongres të tipit kongresit Berlinit për rajonin. Konferenca e Rambujes e njohu parimisht të drejtën e Kosovës, pra mbas bisedimeve, për një formë referendare, shprehet vullnetit që tashmë është te kaluar me aktin e pavarësisë të shkurtit 2008, dhe mbi të gjitha, që brenda 3 viteve, pra pas konferencës së Rambujes, duhet të mbajë një konferencë ndërkombëtare, ku do trajtoheshin çështjet veçanërisht Kosovës dhe që padyshim ishte shkëputja e saj nga ish Jugosllavia, referuar asaj që thash në fillim të misionit, të rezolutës 777 të 19 shtatorit 92 dhe të rezolutës 224 qeshorit 99, ku Kosovën nuk e përcakton mirë fillësi si pjesë të Serbisë, por e lë si një territor në shtetin ish Jugosllavi. Richard Holbrooke në janar ose në shkurt të vitit 2001 ka qenë koha kur diskutoi për të bërë përfaqësues ambasadore Shtetet Bashkuara në OKB, Elizabeth Dole, John Negroponte, nuk e di cili ka qenë kandidati tjetër, është bërë një pyetje përse rezoluta 2224 ka paqartësi, dhe ai thotë,
rezoluta 224 është thënë qëllimisht e paqartë. Përsëri po referohen Holbrookut në korrik ndoshta të vitit 2000 kur raportoi në Kombet Bashkuara Këshillit Sigurimit ka qenë Bernard Kushner, a Kosovës si krye administrator dhe në sallë ishte edhe ambasadori i Jugosllavisë, si dhe Boris Majorski në mbamendjen time, ambasadori i Rusisë në Këshillin e Sigurimit. Holbrooku ka kërkuar që ambasadori i Jugosllavisë të dilte nga salla. Dhe më njëherë, Boris Majorski është përgjigjur, ka thënë s'ka pse del se është ambasadori i një vendi. Dhe Holbrooku ka shprehur me rezolutën 977 të 19 shtatorit, ne nuk e kemi Jugosllavinë. Pra unë nuk mund të rinj sallë i përfaqësues të shtetit inekzistent. Për ta përmbyllur. Kjo është pritshmëria ime dhe ndoshta nëse i thoni ju parashikimi im që referuar këtyre analizave në një periudhë shumë të afërt për shkak zhvillimeve nuk do të kemi më dy shtete shqiptare në rajon. Falenderoj shumë për këtë bisedë pse jo ndaj bashkëurimin në 9 ditorin e pavarësisë së Kosovës. Faleminderit për jush. Qofshi mirë. Shikues të çmuan do të ndajmi këtu së bashku, ju uroj mbrëmje të këndshme, natën e mirë. Faleminderit. Faleminderit për jush.